atëherë, duhet bësh kujdes me ushqimin dhe ki parasysh që gatuhet mirë aty ku kuzhinieri ha edhe vetë. Cardiospir, ajo që doktorët pinë edhe vetë. Cardiospir ndihmon gjithkënd për një shëndet më të mirë duke ndikuar në qarkullimin sa më normal të gjakut në trup, e gjeni në çdo farmaci.